pratë martoni që kam për rëfimin, domethënë. Ja kam sy makinën. Ja kam çagoma, çdo gjë domethënë. Edhe këtë se di njëri. Ai e din se kush e ka bë, po inshallah mquhet. Ja kam sy makinën pa prezencën e atij domethënë, në parking. Se këtu e kam zakon të rikoj. Se ku të e fare. A drejt baba pa shalë zotë. Këtu i kam zonë si duha. Qa ku të ti? E unë desha me thënë që ka të madhe për të shalë. Unë e më thonë diska që ju kum kalzu për Bobin, po u konë komplet diska tjetë që e kum njës ma heret. Kua në kome edhe ugil që zmea u që vishë kësha qef. Isha në 16, 17, se se kum kalzu asë njëherë. Amo. Po. Më që të ndi. Amo vështë këndosh më këqyrë, e tani kur jam të fulljarën. Jo, nuk në diska që në se kumë një fush është. A, oke. Oke. Kumë pos... Jo, jo, në nalë, në plup, slap, jam. Plup, slap, slap, no. E kena pos kështu. Që u që isha jarëm, e promë të nga fulljë për që kanë po dhe, që kështu më ka morë. Si tripa, u konë qaj asë surje që ka zhugë. Për këmë fërjetura. Une, këm dosh me thënë të qka, po pasa kishin e më pyt e kam me shpjegu të gjithën, e s'kam dosh me omërzit më... A shumë e t'kakalu të shumë. Oke, që si që sprej ki kur të kalzane, më dëvi që s'pjegon, jo kënë që shtu qështu. Që në televizurin! Po, më pëzën që dhe vërë. Tik, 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 tik. O, knoqa. Valla, e ku morë me shumë sportivitet, shumë me gzev, valla shumë e ku morë mirë. Shumë najsen që shtu në qëndë të tyra, mo interesantë. Sa vejt jena vrejnë, më dhe të banurë, po? Më dhe të banurë. Shumë, që ti shumë kohë gjorë, se shumë fitu ato me ditë lindje. Se edhe na kena posë që shtu gjash banurë, ja kena ditë lindje të se cilët. Unë e jam sova të gjithme. A, unë e jam sova. Unë t'i bene di asë kure ki. Me 23 agosht, 1995. 13 tëtor, 2003. 14 janar, 2001. Kjo 28 tëtor, në 19. Mërgimi është me 26 të torë të 1999. Se është ofër zemërës, jo që e marëm për një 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 një. Një shumë një, për zemërës. Hajte. Ne të regojnë prajnë, që të qeshim pak.